Në Pestov sa herë kaloj, ndalem pak të të takoj, dua në sy të të shikoj dhe të ndrojmë nja dy tri fjalë, sapo dielli të ketë dalë, Zahir trim, o Zahir vlla. Dua të shoh të bukurin sy dhe dy fjalë t'i ndrroj me ty. Dua të shoh të bukurit flok e ta prek ballin e ngrohtë, se mos shiu t'i ka lag, a mos bora t'i ka zbardh. Zahir Pajaziti, o ku ta gjej fjalën e rrallë, o që ta shkruaj mbi lapidar, ti luftëtar e kosovar, trim shqiptar. Hapi krahet përqafoje Kosovën e bardhë, o që të përkundi rreze lart, o që të rriti luftëtar. Zahir Pajaziti, o ku ta gjej fjalën e rrallë, o që ta shkruaj mbi lapidar, ti luftëtar e kosovar, trim shqiptar. Hapi krahet përqafoje Kosovën e bardhë, o që të përkundi rreze lart, o që të rriti luftëtar. Në Prishtinë, kur dielli del, vi tek ti e forca mbledh, dua në sy të të shikoj, ti në bronze unë vështroj, fal Kosove që në kader, malli saj aty është mbledh. Dua të shoh të bukurin sy e t'i ndroj dy fjalë me ty, e të flasim për këtë vend, por ti hesht në monument, ti po hesht s'ma thua një fjalë, Zahir trim, o Zahir vlla. Zahir Pajaziti, o ku ta gjej fjalën e rrallë, o që ta shkruaj mbi lapidar, ti luftëtar e kosovar, trim shqiptar. Hapi krahet përqafoje Kosovën e bardhë, o që të përkundi rreze lart, o që të rriti luftëtar. Zahir Pajaziti, o ku ta gjej fjalën e rrallë, o që ta shkruaj mbi lapidar, ti luftëtar e kosovar, trim shqiptar. Hapi krahet përqafoje Kosovën e bardhë, o që të përkundi rreze lart, o që të rriti luftëtar. Oh, mirë mbrama, mirë mbrama. I mirë. Urime ditëlindja Vikit. Oh, Urime pa, Urime. faleminderit. Urime, urime. Urime qeveria Kurti 3. Oh, urime, urime. Theshi zbot, s'ka qeveri Kurti, s'ka qeveri Kurti. Urime kuvendi, urime krejt edhe qeveria të gjitha. O, shkova në marrën fesë në shtotin katë një tezë me nej. Ha. I mora bijat me veti. Që? O, që me pesh janë bre, bo, Jo. që me pesh. Tu bo më që kanë 10 ora. Thash, hajde se po shkojna për një me 10 flej njerës. Po, de. Ja, për një tezës edhe dëmulla për qes. Ha, në Do mirë, për bo. të kaj, ko morta. Gjithë që të mollat ka puni qesin. O, në e. Ha. Oj, ty qitë mollat, mu të drejt tuka. Pa, pa, pa. A, va, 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 va. Mos të kish qitë mollat, unë e kisha mri poshtë. O, dhe se kishe një. Pa, ti ka ku drejt ke, pa, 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 pa. Oj, bia. Dëllën këj shia jashtë. Ha. T'i nxerrën kerret prej garazhës. Tu solidarizu mes veti, tu bo panik, aaaa! Thash mo, s'keni nevoj rrini qetë. Se kjo është e Zotit që keni nevoj falje mi kërku e doni mu pastru. Ha, ja. Ja hani zbijat, gabimet e tona nuk i pastron as domestosi. E di sha bo, pse janë qu pesha bo, Po, dhe, po. 24-7 në TikTok, në TikTok, në TikTok. Tak, tak, po, dhe, Shka në bo, tash paramendeje, gruja e martume, na po shkojna me festu ditëlindjen, 20 vjet punon njeri me bu një shpi, Po. mi prit mësafir, thot, na po shkojna me kusherina në villë. Ha. Në villë ditëlindjen me festu se s'pje del shpia. Ja du çdo javë me shku muzikë gjallë se me kunota. E, po tashi. Që që? Unë e, çdo javë me kunota muzikë gjallë me E, shku. be, po mirë, E fmin po. kush me t'i rujt? Po fëmin, tashi për vikend dikush duhet mu, mi një mu pak se. Ani mi rujt burrat e shpia. Ani? Pi lindi, fmin, pi boj, fmin, si për buhen pak nervoz. A di çka, mos më nervoza mu, shka të shkolla, nervoza e profesorin. Po, nervozoja profesorin, edhe? O, bob, si po shkon fëmija në shkollë si i egër. A, profesor, në unë kështu kështu ta bu. Ha! Ko, ko. Ku ku më gëzu mërë në mi thonë profesorit. Ha. Pa e di mërë që kur isha këthy në shpe. E një profesor tjetër. O, boba ma kish nonën. Po, ne, A ja shtu kështu nonën, po. po, ne, po, ne. Ape, ke rryt. 14 shkurtin. 14 shkurtin Shën Valentini 24 orë. Te unë 7 ditë përpara ka fillu. Po, a? A si fure, çka po dë me të bleu në ty për Shën Valentin? Me më qitë mu para oktit krym, mi thonë çka po dën ti. Ha. Unë i thosha se di me një dhëmë, të më dhimë më shumë malon të mimin të dhëmë, jam rregulla. S'kim vaktë në em, me po sa moshkulli dje me 13-in. Ha. Sa moshkulli me arusha ndër. E, po tashi. Knej arush, knej arush. Me pellusha me. Se di isha bob, a janë të ble dashni, a janë të adaptu kafsh. Hajde që ka ble për gru. E që tjetrën? Do për Veti. dashnore. Ah, Se dashnore që jep me 13-in, kësaj që me të 14-in. 14-in. Që Unë që? Thash, o, bob, mos të të fëllirot. Kur të bëjsh nervës, të qu flaj të këti, se më po flaj me arushin. E, E ty me të prek në emocion, ti me menu që kjo po tani nerën të arushit. a, dhe. Flen, kënoqet, bo, bo, ti koqitësh në tukën. Ullon bush. Edhe në për me, këta që janë single beqort. Po? Këta bo për Shën Valentin, dolin me havera. Ha. Zero shpenzime, zero trëndafila, zero krejt i kanë. Po. Ajo është dashni kolektive. Të lutem. Na e më gërmë se ti që shdush tuj. Edhe unë u ktheva në shtëpi. Po. Si e mi në shtëpi anisi ta, a ke këshyrta me, me rezervu në restoran? O, thash tash pe thirë, e thira të të restoranit. Alo, thash, zotri, thash, po dojna me rezervu për një qef për dy vetë. Thash, zotni, mos kesh? Po? O, zotni, tha, sot dolin ata që mas 7 dite e ekin njëri tjetrin për Facebookut. Ah! Tha që dënë, tha, hajde son të ki pak ma lirë, ka 2 euro pijen. Se për Shën Valentin tha, bëhet 6 euro. Jo. Ta shysh vlo 6 euro, është e i tuhet dogana. Jo, tha se na erë qesëm dy gota e vrosëm një qiri. Ha. Një, një asi e kopëm, tha, një, një trëndafil. Po. E shkoklujnë ata si, si kallamuqit, ja qesëm tavolin. Edhe ata tha ma shtohet, ma shtrim optik. Po, të lutem. Këta e postojnë Facebook, dashuria jetës sime. Po të lutem. Maj në fryma. Po të lutem. Oh, i thash, Ekskluziviteti edhe paguhet. normal bo, edhe i thash gru ngëm ti mu qa po them. Apo më ngën? Fal. Thash ngëm. Kjo është fest për ata që kanë dashnore. Na jem lidhje serioze. Jem serioz, na Shën Valentini s'kem nevojë me festu, shkojmë 17 shkurt e kena me festu, edhe i madhi i vogël me dol me protestu. Po. Edhe që këna jem do të dol me protestu. Edhe unë serioz dorën shtu, ma ka shti gruja krajin serioz, tu shku rrugës. A vetëm binti pështini në restoran, me?